Një tjetër proces po kryhet në sheshin e pallateve pranë rrugës së Sufsokoli, pas restaurimit të fasadave. Aktualisht po punohet në rrjetin e kanalizimeve të ujërave të bardhë dhe të zeza, si dhe në rrjetin elektrik. Pas rekonstruksionit të pallateve në rrugën Sufsokoli po punohet për rehabilitimin e sheshit. Aktualisht puna është përqendruar në rrjetin toksor, gjithashtu edhe në vendosjen e trotuareve. Për banorët ky investim i pari pas thuajse 30 vitesh, jo vetëm që është i mirë pritur, por do t'i ndryshojë pamjen kësaj zone. I lumshin durt, shumë të kënaqur pas kena ka një dislike të madh. Qëse kanë bërë për 30 vjet, është të na bërë për jashtë vit që ka fituar. Fantastike, këtu ka ka një herën që s'ka mujtë kush me kalu, as me po gjas, unë aty e kam shpi, ashtu u bo një prallë. Shumë mirë, po mirë s'ka. Kartë ka dy mujë që punojnë toni ta makineri, e tona i përtor punojnë. E kanë bo këtej, kanë sëse mu për bukuri, kanë li palatet, palatet me polisarane, me boje, me tëra. Po asilek, kanë bo në Tiranë, po kanë bo gjysë për gjysë. Bloku i pallateve në rrugën Sufsokoli është një investim i bashkisë Shkodër me fondet e saj dhe ka vlerën e 42 milion lekëve të reja.